Përshëndetje për gjithë ju miq, po i lajmërojmë nga Los Angeles në Kaliforni. Gjindem për momentin në Global Institute for Dental Education, në Guide Institute, aty ku edhe përfundova masterin klinik në implantologji dhe regjenerim kockor në vitin 2024. Dhe tani po bëhet viti i dytë që po kthehem në këtë institut si mentor për grupet tjera të masterit në implantologji dhe regjenerim kockor. Këtë javë ishte javë më e veçantë se sa herave tjera, për shkak se ne kemi hapur klinikën tonë Aesthetic Dental Studio së bashku me qendrën trajnuese EDS Academy në Kosovë dhe tani po bëhemi zyrtarisht edhe qendra e parë e cila po certifikohet nga Global Institute for Dental Education, ku edhe tani e marrim këtë certifikat nga vetë instituti, ku jemi edhe zyrtarisht të njohur si qendër e ekselencës në dentistri nga Global Institute for Dental Education. Jam shumë i lumtur për këtë çmim edhe po du prap me përmend që ëndrat për një me bohen realitet nëse punon për to. Jam shumë i lumtur për gjitha të mirat që po vinë, jam shumë i lumtur jam faleminderues familjes time, ekipes time, partnerit tem biznesit Dr. Besart Kondirollit, të cilin e përshëndes gjithashtu shumë, edhe shpresojmë të shihemi në takime tjera edhe me informata hala ma të mira.